shikues të televizionit Klan, ju përshëndes, juftë të ndjekimotin për ditën e nesërme në vëndin ton dhe kontinentin Europian. Si pas me të oal, në prezencën e kthjellimeve si dhe temperaturave të larta, dhe të përfshihen ga dishëli Apenin, ga dishëli Balkani, si dhe kryesisht brigjet e Egjeut, pjesërisht qëndra e kontinentit, vëndet Skandinave, kryesisht Europa lindore, dhe të përfshihen nga një sistem i fuqishëm vrensirësh, duke sjellë kështu reshi e shiu. Gjithashtu, me të njëjtat kushte atmosferike, do të përfshihen Mbretëria e Bashkuar si dhe gadishëlli Iberik. Tani punjo me situatën meteorologjike në vëndin tonë për ditën e nesërme. Si pas me të oal, Shqipëria do të karakterizohet nga një moti këthjelë si dhe inzekt. Her pasere do të shfaqen vrensira mësë shumëti në zonat verjore si dhe në zonat për gjatë kufirtin, dorë gjithashtu do të kemi një shtim të lagështirës në ajer. Përse për këtë temperaturave të ajerit do të rriten në mëngjes, gjithashtu edhe në mesdit, duke regjistruar vlerë minimale 10 gradë Celsius, ndërsa maksimumi në mesdit 37 gradë Celsius. Era do fry mesatare me një shpejtësi 40 km në orë në drejtimin kryesisht veri përëndimor dhe këtë të bëjshë në brigjet e Adriatikut dhe Jonit të kryohet dalgëzimi tre balë.